Në prag të zgjedhjeve vendore, Prokuroria e Përgjithshme Inarama zhvilloi një takim me drejtuesit e prokurorive të rrethëve si dhe prokurorive të apelit. Në qendër të këtij takimi ishin masat organizative që duhet të merren nga Prokuroria Shqiptare për përballimin me sukses të procesit zgjedhor për organet e qeverisë vendore të datës 8 maj 2011. Krye Prokurori Rama theksoi se është detyrë organit të akuzës që të ushtroi kompetencat e tij në funksion të garantimit të një procesi zgjedhor të lirë, transparent dhe demokratik. Në kushtet tha ajo kur gjatë zhvillimit të kësaj fushate elektorale vihet re një shtim i fenomenit shqetësues të incidenteve që lidhen me zgjedhjet, është domosdoshme që prokuroria të përgjigjet kësaj situate me shtimin e gatishmërisë dhe marrjen e masave tekniko organizative. Prokuroria shqiptare si një institucion i pavarur duhet të kryejë me pasi detyrën e saj kushtetuese, u shpreh krye prokuroria Inarama. Në të gjitha rastet e shkeljes së ligjit, të kryera qoftë nga zgjedhësit apo nga anëtarët të organeve që janë të ngarkuara nga ligji me kryerjen e procesit zgjedhor, duhet të garantoj se do të bëjë proces hetimor profesional, të paashëm dhe larg çdo ndikimi politik. Në vim të takimit me drejtuesit e prokurorive, Rama vuri theksi në masa që duhen marrë në përballimin e kësaj situate, në bashkëpunim me strukturat e policisë së shtetit dhe organet e tjera të zbatimit të ligjit. Në përfundim të takimit me drejtuesit e organit të akuzës, zonja Rama theksoi se prokuroria shqiptare duhet të ushtrojë funksionet e saj në përmbushje të detyrimeve kushtetuese në këtë proces, duke marrë përsipër të gjitha përgjegjësitë që ligji i ngarkon për mirë funksionimin e shtetit të së drejtës në vendin tonë.